Pas një rrugëtimi të gjatë, të lodhshëm, por shumë të bukur njëkohësisht, sot nxënësit e klasës së parë kanë festuar ditën e abetares. Me mbështetjen e të gjithëve, sot ata festojnë këtë ditë të veçantë me interpretime të ndryshme. Pas një rrugëtimi të gjatë, të lodhshëm, por shumë të bukur njëkohësisht, sot nxënësit e klasës së parë kanë festuar ditën e abetares. Me mbështetjen e të gjithëve, sot ata festojnë këtë ditë të veçantë me interpretime të ndryshme. Festa e abetares shënon fundin e një viti në të cilin mësuese prindër kanë dhënë kontributin e tyre në hapat e para drejt shkollimit të brezit të ardhshëm. Nxënësit të mbështetur nga prindërit, si edhe të organizuar nga mësuesit, e bën edhe më speciale këtë ditë me recitimet e tyre, duke i dhënë një harmoni të veçantë kësaj feste kaq të rëndësishme për ta. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në festën tonë të abetares. Ne na u desh një vit shumë i lodhshëm, por shumë i bukur njëkohësisht për të arritur në ditën e sotme. Mendoj që do të dalë një festë e bukur, sepse keni përkushtimin brenda të të gjithë fëmijëve, por edhe të tuaj prindër të nderuar. Veçanërisht për mbështetjet në këto 2 muaj të fundit për realizimin e kësaj feste e kaqëpikur. Gjithashtu përshëndes të gjithë të ftuarit, veçanërisht edhe profesorët e shkollës tonë. Këtë rast, shkoj dhe drejtoreshën për fjalën e saj përshëndetjes. Privilegjit që në rinjë të ndërësh është që me festën gjdo vit të qënë pjesë e festës të bukur të abetarës. Dhe për mua është knesi që të marrë pjesë në këtë festë, pasi është knesi të shohë buqeshjen dhe lumturinë e ka bëllush, është knesi të shohë krenarinë në sytë të tyre, që sot ka në rritë të mësojmë dhe të shkruaj të gjithë shkronën të abetarës. Sot, ju keni hedhur një hap të rëndësishëm në rrugën e gjatë të vështirë të pijes. Uroj dhe shpresoj shumë që në këtë univers të madh të pijes, ju të jeni kaq të lumtur dhe kaq të bukur si që jeni dhe sot. Një falënderim kam edhe unë për prindrit, falënderit gjithmonë për mbështetjen dhe ndihmën tuaj. Pa përkrahjen tuaj, edhe kjo festë nuk mund të realizohej ka ish bukur si që edhe ka njësur. Një falënderim kam edhe për Semalidën, një nderi që edhe këtë ditë të përpushe një sukses vizionin të në fisnik. Uroj që e ka do një bukur dhe shumë suksesi vjetë të bukur. Dobro, velho.